keep on feeling better. Love me, please, and stay. Really doesn't matter. Wake me up today. Testat e suksesshme, për të cilat në fakt gjithmonë këshillat janë shumë relative, por pyetja që ngrem është së pari se çfarë bën të suksesshme një martesë. Dhe në fakt, nëse fillojmë të mendojmë me radhë, një nga momentet e rëndësishme është edhe momenti ose diferenca në moshë kur njihesh me partnerin tënd. Pra, pyetja e thon ndryshe, e cila në një farë mënyrë na çon më njëherë tek tema e sotme, është që diferenca e madhe në moshë në një martesë mes dy partnerve, sa ndikon dhe si ndikon ajo në raportin në çift? A është ajo tërësisht irrelevante apo ka vërtet një rol të rëndësishëm në mënyrën se si funksionon marrëdhënia mes dy partnerve? Dhe do të fokusohemi sot në disa raste martesash, çiftesh, të cilët madje ne kemi pasur edhe në program, të cilët kanë folur për lidhjet e tyre të suksesshme, janë të lumtura me çka rrëfyer ata. Ne do të sillim në insertin që do të transmetojmë në këto momente, por që mbi të gjitha jemi përqendruar tek ta sepse bëhet fjala për martesa me diferencë të madhe në moshë. A funksionojnë martesat me diferencë të madhe në moshë? Kjo është pyetja. Fillimisht do të fillim insertin ku kemi përmbledhur tre nga historitë të protagonistëve së cilëve kemi pasur të ftuar në programet tona më të hershme. I ndjekim, i rikujtojmë së bashku dhe kthehemi në studio. Dashuria nuk një moshë. Kjo është padyshim një nga shprehjet më të përdorura kur flitet për dashurinë. Por ndodh shpesh që veçanërisht kur partnerët kanë diferencë të madhe mes tyre, funksionimi apo jo i martesës të vihet në pikpyetje. E pikërisht, këto lidhje janë shpesh herë të paragjykuara nga opinioni publik, i cili shprehet jo rrallëherë skeptik në lidhje me jetëgjatësinë e tyre. Por sa është mosha faktor ndikues për një lidhje të lumtur? A mund të jetë ajo kaq dominante për dy individ në dashuri? Duket se për disa çifte, ajo është thjesht një numër. Historitë e tilla kanë qenë prezente në programin ton. Personazhe të njohur na kanë rrëfyer për historinë e tyre të dashurisë, ku diferenca në moshë nuk ka qenë as pak një problem. Një prej tyre ka qenë edhe gazetari i njohur Mitro Çela, i cili na ka rrëfyer historinë e tij të dashurisë me Antonentën. Ndonse kanë një diferencë prej 10 vitesh me njëri tjetrin, për çifti nuk ka përbërë asnjëherë rëndësi. Përkundrazi, ashtu siç ata kanë rrëfyer, dashuria e tyre forcohet dita ditës. Madje çifti ka rikurorzuar lidhjen e tyre në martesë, duke rinovuar kështu edhe një herë betimet për një dashuri të përjetshme. Ne jemi martuar në 1981, dhe në atë kohë nuk bëhej fjalë, domethënë që të bëhej një celebrim i tillë më kish, por ajo ishte një gjë që unë doja ta realizoja. Jam rritur edhe me besimin te Zoti nga familja ime dhe pas shumë përpjekjesh me Mitron, duke qenë një diçka e re në Shqipëri, gjithsesi e harritëm. E vërtetë ta unë që mund ta shih mikën më të mirë për kohën e jashtë punës kam Antonetën. Don të shtu dhe të diel me burrë grua mi shefuva nuk ndaheni. Nuk ndaheni absolutisht. Unë zakonisht me që se e kam punën edhe tim që në bazit e dhe rrim në shtëpi, dhe po thua se çdo bazit dalim bashkë. Një tjetër rast ka qenë ai kantautori Gjergj Leka me regjizoren Erisela Marku. Një çift që dashuria u lexohej në sy atë ditë në program dhe që fare qartë dëshmoi se diferenca moshës për ta nuk përbën as pak problem në funksionimin e lidhjes. Ju të dy, si e jetoni diferencën që keni mes jush? Sepse është një diferencë e konsiderueshme apo jo? 18 vjet. 18 vjet e diferencë. 18 vjet diferencë kemi nuk është shumë. Unë për veten ndihem shumë mirë nga gjitha anët, Rudin. Kjo mund ta thotë kjo jo unë. Por ka një gjë që megjithmonë mjafton mos kemi stresën dhe mundohemi i mbajmi qik larkë. Ajo më kanë dimuar t'je mirë. Edhe diferenca e moshës duket që unë e kanë nusën shumë të madhe se vetën. Vetëm para pak kohësh në program një tjetër histori dashurie shumë përfolur që shkaktoi debat për shkak të diferencës së moshës ishte ajo e Riselda Sejdis me Hajdin Selin. Një çift i lumtur, ndonse i paragjykuar,
tregoj në përmjet rëfimeve të Riseldës se dashuria nuk një numre dhe se martesa atyre funksionon shkëllqyëshëm. Është bukur të ndihesh mirë në një familje të shëndetshme, me plot dashuri, se në çfarë lloj mënyre vjen kjo dashuri, atë krijojmë vetë ne dhe e mirëmbajmë vetë ne. Ti ke qenë shumë e re, ama, kur je njohur me bashkëshortin tënd. Sa vjeç? 19 vjeç. 19 vjeç. Sa i ka mbushur 19 vjeç? Dhe ndërkohë me të keni shumë diferencë. Sa vite diferencë keni? Neve kemi plot 33 vjet diferencë. 33 vjet diferencë. Ndërkohë do të prezantoj të ftuarit e sotëm, do të nis në fakt nga ajo më e diskutuar dhe më e komentuar a ditëve të fundit, menjëherë edhe pas intervistës që dha në programin tonë, është Riselda Sejdia. Riselda, siç edhe e pam, siç u shpreh në programin tonë, ka një diferencë goxhat madhe me bashkëshortin e vet, edhe jerë 33 vite saktësisht, që është ekstrem, le të themi, është nga rastet më të forta, me thënë të drejtën për të sjellë histori të tilla. Do të kemi gjithashtu të ftuar në studion ton zotin Mitro Çela, gazetari mirënjohur, është kënaqësi që u kam këtu. E pam edhe historinë tuaj me zonjën tuaj të bukur, është një diferencë, le të themi, 10 vjeçar, 2-5 vjeçar. 2-5 vjeçar. E ftuar tjetër në studion ton është Silva Baltadori. Është tipër Mars apo edhe opinionistë tashmë shumë e konfirmuar. Mirëserde, kënaqësi të kam. Kurse ti Silva me diferencën tënde si je? Po 7 vjet. Nuk e kam kapur 2-5 vjeçarët, po kam dalë jashtë 5 vjeçarit edhe unë. Ti si e konsideron këtë 7 vjeçën tënd? Shiko, nuk do doja të isha paragjykuese, po e filloj nga vetja. Ti vetë, jo, e kam fjalën ti vetë, besoj në martesën me diferencë apo jo? Unë e konsideroj me një diferencë pak të madhe. 7 vite të quhet të duket e madhe diferenca. Opinion të cilën e kam ndryshuar me kalimin e viteve. Kur isha më e re, më dukej mirë, sepse duhet të pranojmë që ishte edhe trysnia ose më tepër ne u konfiguruam që bashkëshorti duhet të kesh një diferencë, se femra bën punët e shtëpisë, se femra do lindi, pra nga familja, nga shoqëria rrethanat. Dhe ishte mirë dhe në përgjithësi të gjitha çiftet kishin një diferencë 4, 5, 6, 7 vjet. Konsideroj shumë mirë deri në 10 vjet. Ti nuk ke paraqyer le të them për këtë diferencë. Absolutisht. Mua ishte rastësore. Lidhja ime ishte rastësore. Dhe pavarësisht këtë gjë, do të thënë që ne pas kemi pasur sipas argumentit që ti po sjell që në mentalitetin ton martesat me diferencë kanë qenë gjithmonë të absolutisht të rekomanduara, të rekomanduara, të këshilluara. Është parë sikur fizikisht femrat po, kanë një. Ama, a janë paraqyer martesat? Je ndjer ti e paraqyer Iselt në lidhjen tënde? Atëre, unë mendoj që... Mendoj ti që paragjykohen martesat me diferencë të madhe? Mendoj se po. Mendoj se po në shtetin tonë. Mendoj se është akoma ky paragjykim. Nuk e di nga vjen, por që mendoj që është shumë. Jo që mendoj që është, po mendoj që është shumë. Tek unë nuk ka ardhur as pak si pengesë, sepse mendoj që përderisa ndihesh mirë, në këtë lidhje, në këtë lloj diference, mendoj se kjo është më e rëndësishmja dhe nuk të lëm vend pasaj të mendosh se çfarë paragjykojnë apo mendojnë të tjerët. Mua nuk më ka penguar personalisht asnjëherë paragjykimi të tjerëve. Edhe vetë koha e ka treguar, kështu që se besoj se por ama jemi dakord që ka paragjykim për martesat. Rasti kësaj është i veçantë. Diferenca ka qenë madhe, janë të rralla gjithë. Unë mendoj që ka disi arsye ja dhe historike që ka një diferencë, për shembull. Po ta ndajmë të periudha para qirimit, gjatë e diktaturës dhe tashi, ka një ndryshim, për shembull. Para qirimit, në kohë që është dhe komedia e famshme 14 vjetë dhe ndër, ishin arsyet që dhe të martuar i vogli djali, sepse dhe është një nusë në shtëpi për të bërë punë. Më vonë pasaja, duke qenë se vajzja do shkojë në shkollë, po të marrë rastet e çiftet e Tiranës, kuptohet tash do të kishte një diferencë. Tash në këtë kohë sot moderne, unë mendoj që duhet të ketë një farë diference. Edhe nga natyra, vajza piqet më shpejt, mashkulli piqet më vonë. Dhe në këtë anë duhet të ketë një diferencë. Në traditë ka qenë që familjen e mba burri dhe burri duhet të jetë, thashëm, po martua burri 20 vjeç, do të ketë syt nga mamaja, babai për ta mbajtur familjen. Po të jetë në një mosh më të pjekur, me një diferencë ndaj vajzës gjitha. Me gjitha të, thënë, këto janë si në përgjësi. Në veç që anë ti, për shumë, unë pse mora 10 vjetë diferencë?
Edhe një kohë unë po mbushte 35 vjeç dhe s'po më mirë të njëri. Presoja të më dha ngjeri pa martuar. Pra të ka marr ajo, nuk e ke marr ti. Jo, u zgjodhi vet pasaj, po përvejnë e kështu, që të gjenë një moshë, që të bëj, gjitha. Nga natyra, bori kërkoj një të të marrë më të vogla. Po vjen një kohë, kur jetë 35, s'po në ta mash 18-20. Kështu që ishin dhe arsyet, unë isha djegur për të martuar dhe gjitha një që më martuar. Fati mirë është që neve shkoj mirë, aqë mirë shkoj sa që në martuar për të dytë, gjitha. Dhe mua së përpara, gjykuar njëri që të thotë, ka edhe kështu, nga natyra, këtu mund të kënë gabim këto, në përgjithsi, gratë kërë mbushin, bi 55 vjeç, bjenë më shpesë sa burat janë 60 vjeç. Në përgjithësi po flas, do të thotë gjithë. Argumenti më i fortë në përgjithësi burrave kur i marrin gratë më shumë dhe vogla. Sepse deri na për shkak të asaj, në pension burri deri te 65, gruaja deri 60. Do të them. Ka shumë gra, këtu futet edhe gruaja ime, që do një vullnet të madh, do bëj çik sport, do hash më mirë, të rish elegant, si dhe ju vetë, edhe kur jeni në pom. Kjo se domosdoshmë. Un kam përshtypjen Rudina që ka paragjykime shumë, po kam përshtypjen që paragjykimi më i madh ndodh në qoftë se një femër e merr më të vogël një mashkull. Do të thonë femra të jetë në moshë të madhe dhe me një diferencë. Një edhe kjo nuk është e drejtë. Kjo ka paragjykimi nuk është e drejtë as pak, po që kam përshtypjen që në vendin ton akoma ekziston kjo. Po por ajo beson është për një tjetër çështje, për një tjetër arsye, pse paragjykohet ajo lidhje se një shoqëri patriarkale, edhe jemi kolektiviste, kështu që edhe për këtë arsye nuk pranohet. Me që jam opinioniste, do ta shpreh hapur mendimin dhe opinionin tim. Mashkulli nga vetë hulumtimet psikologjike mjekësore, mashkulli piqet emocionalisht, mendërisht, shumë vonë se femra. Femra, fizikisht është më e maturuar në aspektin hormonal. Mashkulli ka një paqëndrueshmëri në vitet e rinisë së hershme. Është vetë fiziku i mashkullit, çdo 4 orë ka hormonet në gjak. Çfarë e tërheq domethënë? Si mendon ti Risel, ku qëndron suksesi i martesës suaj? Suksesi qëndron tek individët. Domethënë, ai dini, domethënë bashorti im, si individ, preferon e pëlqen të bukura. Pëlqen të jetoj në çdo moment me të re. Sepse koha vetë ka treguar dhe prandaj po flas kaq konkretisht. Pëlqen të dashurohet çdo ditë me të bukurën. Dhe këtë gjë ai e zgjodhi dhe fati është që kjo gjë zgjati, sepse mund të ishte edhe e kundërta që nuk mund të zgjaste. Unë mund të isha në, domethënë në fillimet e para mund të isha shumë e gatshme për ta vazhduar këtë lidhje dhe më pas mund të ndoste që mund të më dukte bukur në fillim dhe më pas mund të më dukte që çfarë bëra, por që ja, kjo gjë ka funksionuar nga të dyja palët. Suksesi ku shëndron. Ai të pëlqej ty, domethënë kur partneri është më i madh në moshë është shumë normale, po është normale pjesa që zgjedhja dhe paragjykimi fillon tek vendimi që merr partneri që është më i ri në moshë, ë kur ai vendos për të lidhur me një partner shumë Rudina, po flas konkretisht për veten time dhe është më origjinale të flasësh për çka ndjen dhe çfarë po përjetoj unë si person. Un them që suksesi jon i lidhjes që ka zgjatur kaq vite, që të jemi të sinqert dhe konkretisht dua të flas, është morali në rast të parë. Do më thonë, unë, si që kam shprehur, ka qenë një ndër lidhjet e para të mija. Nuk mund të flas tani unë se si mund të jenë lidhjet e tjera me diferenca më pak më të vogla, sepse nuk e kam provuar këtë gjë. Do flas për gjën që kam provuar. Mua më pëlqen Ajdini sepse Ajdini ka një moral të jashtëzakonshëm. Gjithashtu e merë reciprokisht dhe nga ana ime. Morali është ajo se mund që e zjat një lidhje, sepse ku nuk ka një të tret në një lidhje, jeta familjare shkon e qetë. Pastaj, pjesa tjetër është që shumë gjëra të mia të moshës time, unë i kam evituar. Kjo është mëse e sinqertë. Nuk të vjen keq të përmendësh diçka të tillë? Mua më vjen superuar shumë faza. Mua më vjen keq të jem e sinqertë, sepse edhe unë do kisha dëshirë që her pas here të kisha shoqëri të moshës time, ndonjëherë dhe të dilja nëpër klube, nëpër pabe. Por vetë si natyrë, fatmirësisht unë nuk jam qefli e këtyre gjërave, po kjo nuk do të thotë që unë nuk kam qef ta ka se atë e kompleton dhe me partnerin, nuk është jo domosdoshmërisht. Jo, në këtë rast partneri im nuk e preferon dhe nuk është një shoqërues i mirë i kërcimeve. Dua të them se kur jemi në një ambient dasme, ai dini preferon më tepër të shikoj, të jetë i pranishëm, të shijoj ushqimin dhe jo që të më shoqëroj në kërcim. Kjo është pengesë sepse unë jam dhe balerin. Kjo është problemi, e jo vetëm në rastin tënd që je balerin, por në përgjithësi kur martesat janë me diferenca kaq të mëdha, vjen një moment edhe këtu fillojnë ato përplasjet e para. Dhe tani unë do ta shpjegoj që është më i ri
Muri do të kërcej, do të ardoj, do të dalë. Tani, këto përplaset unë do t'i shpegoj, që t'i jam... Këto përplaset, po, këto përplaset unë do t'i sjaron që të... Problemi, do është kjo. E para një ishtë, do të qift, ka një histori të tia, dhe gjitha. Kur vendos të martohet njeriu, në radhë dhe parë shifjet bukuria, është dashuria, do, me dashuri, gjitha. Në kaloj, pas kaloj në 5 vjetë, pasi bëtë fëmi, dashuria dhe ndahet, këdhe fëmija këtë ditë me gruan, gjitha. Aftësia e burit është, pra ka mendimin këtë duhet buri, jam dakoj, me piket pak më vonë, një diferencë, 5 jenë, 7 vjetë për mua është normale në një qift për kushet e Shqipërisë. Me gjithë këtë dhe të shqipë, ndodhin ca ndryshime, janë të detrua, për shumë, sot më shumë ka, është vështirë të gjë një burë, e ka shumë letë të gjë një partnerë. Dhe rrinë edhe kanë disa provoje, si ka do ndryshojnë, jetë a bënd të sajnë. Po një qitë, pas i vendosë të martohet, nuk është vetëm ana e moralit. Morali është ka rolin e saje. Po është që lidi bënd që të shi me gruar. Në sem që shroni kërësor morali. Edhe rëmë morali. Shroni kërësor. Është morali, por nuk do thotë që në qitëset pa diferencë, se buri është i pa moral. Ja, ta marojnë fjallë. Jo, mi sa shato. Morali është pjesa kërësor. Morali është fundamental në qdo lidi. Unë si person preferoj më te për qëtësin dhe shëndetin në familje, se sa lumëturin. Sa lumëturia duke të fjallë shumë e madhe. Më falë, po, jam shumë... Po, jo, më jemi Mitro, më falë, unë e njofë qiftin. Jo, rrasësisht, unë njofë qiftin. Njofë qiftin, sepse Erisi është vajza e një mikeshe shumë të dashur time. Me maman Erisit, unë kam qënë në klasë të parë. Shoqe e klasë. Që që e njofë Erisin që të vogër. Dhe vërtet, qiftet kanë individualitetin nga individet. Erisi ka qënë... Në mua, për more... Jo, duha ta them të gjë, sepse... Erisi ka qënë gjithmonë, ka pasu një loj maturie. Sa që Anila e Oma e ka pasur dhe si Mera. Ka qënë dryshe, qënë adolescent. Në vjetëra i liseo, në shëtëllëta pëse e ka zhjithur partnerin e vetë 33 vjetë më përë. Rudina, është kompatibiliteti që kanë qiftet. Rëndësika kë është konë mirë gjithë kërësoria. A i është fituar së ati. Me kalimi, do. Shiko, ta që jetojnë në Shqipëri. Në qiftet ka dhe probleme ekonomike. Unë mendoj që misioni i burit, kër janë barabata, në arsim, në punë dhe gjitha, janë dëndara. Po në Shqipëri, kur kushet e burit janë, është më me shkollë, më punë më të mira, edhe në punë më rathë e parë hapen, kjo shoqëri, në vënd të fjallë ka, më shumë hapen vënd burave, së sagrave dhe tjere dhe tjera, atere, misioni i burit në rathë e parë është të kryoj kushet të mira ekonomike, kur sa është të mira, kja jo të ketë kushet për të jetuar për sëmbarit gjitha, të qoqë fëmijë në shkollë, vjenë sepse duke të gjithjesh, po kur i dhe të fëmija, kja mundësi të qoqë të një shkollë të mirë, do të paguat gjithë. Kjo është misioni i burit dhe misioni, unë jam burë për vetë, për të tjime, për shumë. Një është një mentalitet fundabilist, absolutisht maskilist. Një burë në një moshtë të madhe. Ndoshta, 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 ju e dini, ndoshta në modelin e adoleshencës, femra, vajza shumë e lidur me babajnë, më tepër se me nënën, ka një luft në heshtje. Dhe, pavarësisht se mund të pëlqejë dhe modelin nënës, po afiniteti është kompleksi e Edipit dhe Elektrës në Edim shumë mirë. Ka një filozofi për nda, që të mos asëqerë, është ngellet për njerë tjetër. Modeli i babajt është e këburi, po ndoshta është dhe modeli i suksesit. Pasi një burë, në moshën 20 vjeqare dhe një 18 vjeqare, le të themi, ajo akoma është e pa formatuar profesionalisht, pavërsi se mund këtë bërë një zgjedhje, përsaj përket talentit, aftësive, ku dhe studioj, etjerë, etjerë, qoftë edhe më vonë. Është modeli i njeriu të sukseshëm, është instikti të vetë mbrojturit, sepse aji ka kryuar karjerën, ka mundësin financiare, është modeli siguris, le ta pranojmë, kriza ekonomike është më tepër psikologike dhe shpirtërore, kërkon, femra e kërkon të siguri në përgjisi. Është një loj seksi i brisht, do të thosha, në të gjithë kontekstet e kësaj fjale, të brishtësis. E psikologët e kanë thënë, thonë të gjithë të që kërkon. Femra e kërkon siguri, mbi të gjitha, të bërit nën, pastaj, absolutisht ka një ndryshim total të raportit me marrëdhënien, sepse femra kërkon akoma më tepër siguri, garanci që fëmijës së saj të mos i mungoj asgjë. Por jemi qytetarë të vitit të 2015 dhe nuk mund të pranojmë sot që siguria dhe marrëdhënia financiare duhet të jetë vetëm e burrit. Sot ke femra profesioniste, të cilat janë partner të denjë në krah të bashkëshortëve të tyre dhe mund të krijojnë dhe shumë më tepër. Unë nuk kam turp ta them këtë gjë. Në rastin tim unë sill para më tepër se im shoq në shtëpi.
Absolutisht, dhe kjo histori ka 24 vjet, që përsëritet dhe 23 vjet. Unë krijoj shumë më tepër se ai, 2 herë dhe 3 herë më tepër, më beso. Të bëjë një ndryrje të vogël. Pavarësisht se ai mund të ketë probleme të tjera. Po 50% të nuk duhet të marrë kjo siguri. Unë shokun e jetës nuk e kam për marrëdhënie financiare, edhe pse është e rëndësishme, absolutisht. Se dashuria fillon nga stomaku. Jo, po ta mbaroj. Ka mos jetë më. Problemi është që 50% e shqiptarëve jetojnë në fshat. Jo, më falë, unë nuk më falë, të lutëm, kam qënë 18 vjetë, urin intime nuk e falë një buri shumë të mamë, personalisht. Kjo është absolutisht e imja dhe nuk kam fare të drejtë të gjykoj asë këmë. Çdo gjë është individuale, femra mund tjetë shumë e maturuar se sa një burë dhe mund të ka përcej këtë barierë në moshë. Unë, Rudina, para 2 javësh kam qënë një Itali. Një nga bashkëpunëtorët e mi italian ka një diferencë 32 vjeqare me gruan. Ta shi të shikosh në salën e reamacionit një burë 72 vjeq, dhe një grua 40 vjeqe, do me thënë, unë në një moment ishte më e re se e vajza, dhe ka pasu një martesë pare tjerë. Ishte një diçka shumë e tmerrshme, se do mendosh gjithë jetën, dhe mbi gjitha, një njëri që e do. Në momentin që ata të dy kanë në dashuri, pse quhen të tmerrshme? Që një ditë humbas është pikërisht këtë dashuri, sepse mosha bën të sajën, absolutisht, edhe në këtë kontekst. Mbi të gjitha, ka një denigrim të trurit. Unë them, rinia mbetet rini, padyshim është rinia e shpirtit. Pa tjetër, pa tjetër. Nuk është për të gjykuar, e thash, kjo është thjesht opinioni im personal. Ko do të ndajnë, thash, do flasin të gjithë nga një shik, e ka radhën zonja. Po, rritë. Atëherë, unë nuk jam me këtë, do më thënë, pjesë, sepse, jo sepse unë kam zjedhur burin 33 vjetë më të madhe, mbroj këtë loj aspekti, por jam me pjesën që ka dhe të rinjë që ndahen. Do me thonë, nuk ka lidhje fare që ti ketë diferencë dhe do vi një periud që aji nuk do ketë më fuqi, apo tjere tjere. Këto janë gjëra që vetë një riu i ka kryuar gjatë gjithë kohës dhe e ka marë parasysh se si do jetë jeta. Kupton, që ofse është një familje shëndeshme dhe një dashuri brënda, fuqia vje në përmjet kësaj loj gjëje. Do me thonë, në përmjet dashuris, fuqis, shpirtrore, vjen edhe jetë gjatësia e një lidhje. Nuk jam me pjesën që, sepse kam njohur shumë raste që kanë diferencë shumë pak të vogël, kam njohur raste që janë edhe me diferencë të barabart, dhe nuk kanë zgjatur 2-3 vjetë dhe janë ndarë. Do me thënë, nuk them se është pengesë... Nuk është garanci, le themi, diferenca e moshës në këtë rast. Nuk mendoj se. Unë mendoj që në momentin e parë mund tjetë një marrëdhënie shumë e shëndetshme, ose kur ka dashuri, dashuria justifikon gjithçka, edhe është argumenti më i fortë edhe para cilës dorëzohemi edhe... Qofë se duheni, ja falë rinin me shumë kënajsi, kushtë do qofta në qofë se skutin, qofë se dashurion ato tjetër. Pa është fundamentale, si skutohet. Por, pyetja lindë, pas i kalojnë vitet, sepse ja 10-20 vitet e parat mardonjes, pas i kalojnë 20 vite në marteson tuaj, si imaginon ti vetën tënde pas 20 vite? Êshtë dashurin... Ti do t'jesh akoma shumë e re, se ti akoma shumë e re, për 20 vjetë je prapë shumë e re. Dhe ndërkohë bashkëshorët ytë ka kaluar në një etapë tjetër tjetës. Ti dhe flasë në përgjësi për marrëdhëniet me diferencë të madhe. Pa, unë mund të përkufizoj kështu që në momentin që ne përjetojmë një lidhje shumë të qetë, të këndshme, të lumtur, të dashuruar, atëherë kemi dhe një fëmijë që e kemi nxjerrë në jetë, t'jemi të sinqertë, jo gjithmonë tani dashuria është në raport siç ka qenë në vitet e para. Ajo mbetet, po ka aspektet tjera njetë që zvëndsojnë këtë loj pjese. Dhe, në momentin që, sepse jetës nuk i dijetë, jetës nuk i dijetë, mund të, femra është një natyrë shumë e çuditshme, mund të bjeri nga jeta që bënë. Unë fatmirësisht kam artin në kra dhe ndije mirë me këtë pjesë. Po ka dhe femra që janë të reja, nuk kanë asë një loj pune për të bërë dhe mashkulli... Ne kina në burri, pa të kamin e dizetohet, që burri në fëjtje, dhe burri në vjetë shumë shumë më i ri. Unë them në aspektin tim që dhe po kaluan këto vite dhe do e shoh veten që jam akoma e fuqishme re, do jetë prap një kënaqësi nga ana ime që do i shërbej ajdinit. Sepse kjo është dashuria. Kjo është ai momenti, të paktën unë jam ky lloj karakteri, që unë e perceptoj shumë bukur pjesën kur ai do ketë nevojë për mua. Sepse deri tani ajdini falë shumë nevojshmëri ndaj meje, shumë dashuri, dhe nuk e kemi ndjerë akoma të pjesë që ai të ketë nevojën time. Dhe kjo do jetë një pjesë tjetër dashurie që unë me zi pres ta përjetoj. Mitro, cili është komenti? E qenë se unë kam 2-5 vjeqare, 10 vjetë, kjo ka të detë sot,
Po pyetjen e bët ju për nesër, intave. Dhe kjo për mikë nuk shef më tutje se sa 10 vjet apo 50. Jo, e pa shumë më tutje. Po se ke ta bën. Po e pa se thash do mezi po presta, jo po të kthej për gjithë. Problemi juaj, po s'po jep. Që mezi po presta përjetoj atë nevojshmëri që ai do ndjej ndaj meje. Po le të mbaroj më me ty. Problemi është këtu. Problemi është kur burri të vejë ty a 75 vjeç, ki si punon gjunjët, që s'bën më do seks. Ti do seks të bësh, ai s'bën dot dot. Kemi atë morati, jesh po Viagra, po se do kjo ka probleme të kësaj natyre. Kështu që ti për sot je shumë në rregull, mua bëhet shumë qefi që ke harmonikë, ke bërë fëmijë të gjitha. Po perspektiva është po ta them dhe unë. Tash on ka diferencë. Kruaja ime tash jesh 55, unë jam 65. Unë hyjte mosha pensionistash, i kam dhënë pension. Aje ti, do të krijohet një problem. Ka, nuk mund të thuaj që s'ka problem. Nuk ka problem, jo, nuk jam me këto. Jo, se jo Fajdinin. Po, jo, më pyet mua, unë jo Fajdin Ajdini, në rastet që ka shoqërinë vet, Ajdini është në gjendje të bëj seks më shumë se një 25 vjeçar. Tani çfarë do të them? Nuk se ti. Po jo, po ta them. Po s'bën dot. Po ta them. Po jo, nuk më dot. Jo, Ajdini tani është 64 vjeç, dhe Ajdini bën seks çdo ditë sa unë ndiem me bezdisur nganjëherë. Kur bëj 75 vjeç. Jo, po nuk si unë kam po. Duart rrohitje kjo lloj. Një shmëri e të folurit. Realiteti po që e ka që hapur dhe ka që lirë në folur. Jo, kështu është, jo, se kemi arë dhe do plasim atë që farë është. Bëm për jashtim, kështu që a i ka një natyrë në plasë që që është në a jeton shumë bukur, nuk mund të bjeri kur natyra të për të plasë në sigurit. Unë jam 30 vjeç dhe vjen një moment dhe i them që sot e lëm pushim. E përgjithshme anë në pak. Dhe më besoni që është e vërtet, as pak, as një loj, kemi qënë dhe kafe bashkë dhe kemi diskutuar dhe realisht vjet më ka deklaruar, vërtet më ka deklaruar se ja kam thënë këtë gjë. Ja kam thënë këtë gjë me informacionin që kam, natyrisht sistemi hormonal bie edhe tek burri dhe tek gruaja, diferenca shumë e madhe. Dhe unë kam shumë për zemër. Rasti që di rrisa fenomenal. Dhe i kam thënë Risi, po një ditë çfarë do bësh? Si do jetë jeta seksuale? Silva, jam e bezdisur që tani. Është më i mirë se unë. Këtë ma ka thënë realisht. Është e vërtet. Është e vërtet. Kjo është e vërtet. Është me natyrë rutinë. Unë dua që të presim pak se kemi publicitet, do ta vazhdosh pikërisht ku e lëm. Me një vendimin tëm, shumë shkurt do të kthehemi shumë shpejt për të vazhduar këtu. Shumë i gjallë debati dhe gjatë kohës së publicitetit, po gjithsesi ne do të vazhdojmë aty ku e lam. Pak më herët me Silvën, pra, po flisim për çështjen e marrëdhënisë intime seksuale. Po. Intimiteti është shumë i rëndësishëm, një intimitet i shëndetshëm në jetën në çift, absolutisht. Çiftet që ndahen, them, barierat e parë kanë në jetën seksuale. E vërteta është që femra maturohet më shpejt seksualisht, sistemi hormonal ka fillimisht më të qëndrueshëm me përjashtim të ditëve të ciklit menstrual, ndërsa mashkulli ka shumë vibrativ sistemin hormonal. Çdo 4 orë thash hidhen ato hormonet në gjak dhe është i prirur dhe është natyrë instinktive, është i prirur të ketë marrëdhënie seksuale më të shpeshta, qoftë me një partner ose është dalim në tem tani. Me kalimin e viteve natyrisht ndryshojnë pak rolet. Femra është më e maturuar seksualisht, kërkon intimitet shumë intensiv. Flas për një mosh mbas të 30-tave të 35-ave. Absolutisht. E di shumë mirë çfarë është seksi, si mund të kënaqet veten dhe partnerin e saj. Në këtë moment fillon kriza seksuale. Burri është i prirur të shikojë jashtëzakonisht femra të tjera. Për shkak se trysnia dhe presioni i ambientit është shumë i madh. Dhe kjo është globale. Raporti femra meshkuj është jashtëzakonisht shumë më i madh. 1.7, 1.8, 1.6, në përgjithësi lindin më shumë vajza se sa djem. Dhe trysnia dhe presioni është shumë i madh. Kriza ka bërë të veten dhe mashkulli është në këtë presion. Sidoqoftë, vetë natyra e mashkullit është truri i tij percepton 2 të 3 datë për jetën seksuale, fantazon dhe ka intuitë seksuale. Ndërsa femra pra, ka 30%. Kemi parasysh që kemi një lidhje me distancë. Në lidhje me diferencë, çfarë ndodh? Në lidhje me diferencë. Në këtë periudhë të viteve është shumë problem sepse mashkulli fillon të jetë shumë aktiv, jashtëzakonisht. Më pas ndryshimi i raportit të siliqit dhe të hekurit tek mashkulli në gjak ka një ulje të sistemit hormonal shumë më të madh se femra kur fillon menopauza. Femra këtë gjë e ka vetëm në menopauzë dhe e rimer veten jashtë mase. Dhe është e prirur të ketë një jetë seksuale sërish më intensive. Dëshira e femrës është pra me analizat e zinkut e këto që ju keni bërë, s'keni pas nevojë. Pavarësisht,
jemi rastet rallat dhe rastet veçanta. Jo, pavarësisht kësaj, duhet pranojmë sistemi hormonal është individual. Një femër mund të jetë 28 vjeç dhe ta ketë më të ulët sistemin hormonal se një 40 vjeçare. Duhet ndërpresë se gjëra individuale. Gjatkohës po flisim edhe gjatë publicitetit, patëm shumë ndërhyrje nga publiku, kështu që do të dëgjojmë njërin prej zonjave mendimin e saj që me siguri ndoshta përputhet edhe me të shumë zonjave në studion ton. Zonja Llambrini, tema shumë interesante dhe unë për mendimin tim nuk mund të paragjykoj absolutisht askënd. Është një shprehje që thotë më mirë 5 ditë në liri se një jetë në robëri. S'keni të drejtë absolutisht. Silva e shprehur, do të thënë në mënyrë drastike, më fal se ju jeni një zonjë që dini si të flisni, gjithmonë jeni e ftuar. Por nuk keni të drejtë të akuzoni Griseldën, sepse ajo ka jetën e saj, e ka shumë të bukur, e ka shumë të mirë, dhe nuk do të thotë gjë fare seksi e të tjera. E di vetë ajo se çfarë do bëj me seksin, apo me dashurin, me ngrohtësinë, me familjen, edhe ajo është një pjesë, edhe është një pjesë vetëm për fillimin, se të tjerat janë... Çdo të bëjmë ne që i kemi fëmijë të pamartuar atyre, panik të merë do na jetë. Ne do t'i lëmë fëmijë të bëjnë zgjedhjen e tyre. Dhe Griseldës si uroj, jeti gjatë, të shëndetshme, të mirë, se s'dihet, kjo nesër mund të bjeri dhe ai mund të jetë i fuqishëm. Shalom të shkoj diçka. Ne apresim, po. Po të shikosh romanet ose jetën e artistëve VIP-ave. Po gratë ose vajzat që janë martuar me meshkujt më të mëdhenj në moshë, me diferencë goxha të madhe, deri në fund të jetës ju kanë qëndruar besnike dhe ju kanë bërë shërbim. Ndërsa po të shikosh raportin kur gruaja është më e madhe se kuri, nga fundi jetës gjithmonë djemt ose bashortët janë larguar nga gratë. Po pse si e shpjegon? Unë mendoj që jo për maskilizëm, por që gratë janë nëse dashurojnë mbas burrit, i qëndrojnë besnike deri në fund kur i dashurojnë. Edhe është primare dashuria. Dashuria, pra, pavarësisht diferencës në moshë. Nuk do vesh asnjë kohë. Faleminderit. Tani e ka fjalën Silva. Faleminderit. Po. Falenderoj të dyja zonjat. Nuk kam ndërmend të bëj replikë të ashpër, sepse mund t'jap shumë argumenta. Nuk me zonjën e parë. Faleminderit për opinionin që shfaqe, për mendimin tim të lirë, edhe që më vlerësove, por nuk shpreha në asnjë moment, nuk dhash asnjë opinion dhe nuk pata asnjë qëndrim që tisha drastike aq më tepër në rastin e Griseldës, absolutisht. Unë personalisht vajzën time nuk do dëshiroj kurrë të martohet me një burr 30 vjet më të madh. Unë me babain tim kam 26 vjet diferencë. Unë personalisht është një zgjedhje. Dhe di dhe atëherë që mamaja e Risit nuk ka dashur absolutisht sepse një vajzë e re është e prirur për një djalë. Po, më fal. Për mamin flasum, mami nuk ka qenë as pak në mendim tjetër. Absolutisht mund të jem drastike. Por ka thënë që Risi unë dua të jesh e lumtur ti. Është zgjedhja jote. Dhe unë do të them që për sa i përket lumtur unë dhe babi jemi të lumtur. Më fal, për sa i përket të qendrit besnik, nuk varet fare nga mosha. Dashuria nuk jep mosh. Absolutisht. Nëse morali është individual. Vajza jote do bjerin dashurinë ti dhe duash lumturinë e vajzës. Nuk do shohësh më. Ka diferencë me babain, nuk dua, por ka diferencë me burrin. Dua që vajza ime të ngelet vetëm një ditë ose vajza ime të ketë një shumë të moshuar në krah. Nuk bëjnë ato llogaritë vana në jetë. Asnjëherë se jetës nuk i di. Jeta është e papritur. Dashuria nuk varet fare nga mosha, dashuria varet nga morali dhe nga vlerat që ka çdo individ. Kaq. Kto kanë për Zotin Mitro? Mitro, në fakt pyetja tjetër është në lidhje me fëmijët, se janë edhe fëmijët një moment shumë i rëndësishëm në martesë edhe aq më tepër kur bëhet fjala për prindër me diferencë të madhe me njëri tjetrin. Fëmia do të rritet normalisht me prindin që është më i vogël në moshë, do ta jetojë si thua jetën normale me prindin, do të jetojë shumë kohë bashkë, kurse me babain apo me maman, po gjithmonë referohemi rastit kur është burri më i madh se gruaja, do të jetojë pak kohë bashkë apo jo, sepse për vetë të diferencës së madhe që ka në moshë, fëmia lind shumë vonë, kështu që i bie që në këtë botë të jem pak kohë bashkë, edhe ta takoj prindin e vet në një fazë të tretë të jetës. Rutina një herë të kuptohemi. Është rasti veçan dhe mua bëtë qefi, kjo rasti veçan funksionon shumë mirë. Është shumë mirë, do më. Kjo është, do më, pandaj dhe njëzit befasohen, sepse rastet të tila janë shumë të ralla. Dhe brave qëtë kësaja, se kjo e ka peshën në të madhe, dhe të opinionit, se sa i gjitha. Dërsa, në rastet kur diferenca është kretë normali, do më, 7, 5, ose 12, dhe 10 është maksimale në kuptimin e saj, te fëmija është, do më, pasi bëtë fëmija, misioni i parë pasa i qiftit, këtë jetë dhe bashkë është të përkushtojnë për fëmijin, në të gjitha drejtive, dhe fëmija ndikon dhe të dashuria,
ka një ndarje të dashurisë tash, do ta shohësh gruan gjithë jetën, po ke dhe fëmijë, dhe fëmijët ndikon në dashurinë, të jenë çiftet të afruar, të mos ndahen, të ketë një jetë gjatë. Përvoja ime ka treguar që fëmija ime ka ndikuar. Ka pasur një rast sepse dhe ne megjithëse shkojmë i martuar dy herë, prap kemi shkëmbyer llafe dhe vjen djali thotë: "Ba, triqu." Do pa madhe ne fëmijën e kemi mbajtur afër. Kemi edukuar në shkollë, edukuar në Japoni. Dakord, po jo, dua të them këtë që fëmija, kur diferencë e madhe, kur diferencë e madhe. Kur është diferencë e madhe, po them, do të thonë, është ky edhe psikologjik ky nuk është rast që studiohet, ky përjashtohet gjithë. Po, sigurisht. Sidoqoftë, për shembull, unë jam bërë gjysh, edhe një pijë më shumë lidhë me mua që jam bërë i vjetër raport me teatrin, nuk ka të bëj shumë mosha. Ka, do thënë, edhe jo fëmija që prindin e do si prind, apo të gjitha. Kurse, mosha nuk lot rol. Do thënë, aje është baba, edhe pse është i vjetër. Problemi është për gruan që ka këtë diferencë të gjitha. Që unë mu mbaj shumë qef që kjo ka ka thyrë, s'ka probleme. Për gruan, pa për fëmijën, aje është si baba, pa për shes moshën që ka. Gjitha. Nuk e ndjen më duket mua gjitha. Se u shkoj rastin tim, një pim lidhet më shumë me mua që jam në raport me teatrin i vjetër se sa më atë. Po kur vjen ajo puna që fëmia do të shkojë në shkollë, në klasë të parë, në klasë të dytë, që mësuesi ai kërkon të vinë prindërit në shkollë dhe fëmia thot pse prindërit e shokut tim janë të rinj, të bukur, kurse ndërkohë ai mund ta ndjejë moshën e prindërve të vet, të ose të njërit prindë, nga ana psikologjike kjo influencon shumë, edhe i krijon komplekse fëmijës. Dgjoj, këto janë probleme, po janë të kaluara në qoftë se çfarë çiftet kanë harmoni. Gjithmonë, po them, mos merr rastin me diferencë 30 vjet. Me merr diferencë të marr maksimale, ta them 50 vjet. Nuk ka ndonjë, dohan, nuk bie shumë burri në raport me gruan kur ka 10, 12 vjet. Nuk e di si le vaje. Unë them pikërisht, unë prapë insistoj dhe kjo është personale ime dhe është një gjykim subjektiv, jo paragjykim. Mendoj që personaliteti nuk formohet në moshë të re. Njeriu duhet të bëjë disa zgjedhje atëherë kur ka përfunduar pothuajse faza e rritjes së personalitetit. Është shumë e rëndësishëm personaliteti, është shumë e rëndësishme maturia e personit, është shumë e rëndësishëm çfarë pritshmërisht ke ti në aspektin gjinor, por dhe si individ. Misionin që ti do kryesh dhe rolin në familje, por dhe në shoqëri. Unë absolutisht sërish them, nuk jam fare dakord me diferenca shumë të mëdha në moshë. Rastet janë individuale, janë shumë sporadike dhe janë absolutisht me një ngjyrë krejt individuale. Femra ka personalitetin e saj, mashkulli ka personalitetin e tij. Mund të jetë femër me një personalitet jashtëzakonisht të fortë dhe me pritshmëri shumë të mëdha për veten, e cila kërkon që në moshë të re, kur ne themi është më e maturuar se të tjerat, ose një burr që ngelet adoleshent dhe 40 vjeç në pikpamjen e rolit dhe të misionit të tij, kundrejt femrës së vet. Ai mund ta ketë prapë të re, mund të mbërjetë në raste vërtet me diferencë shumë të madhe në moshë, dhe unë them që kjo diferenca në moshë nuk i jep sigurinë e tradhtive ose të jo tradhtive. Dhe 30 vjeç, nëse burri, më falni ju lutem, është tarallak, është adoleshent, është i papjekur emocionalisht, mendërisht, ai do të ngelet tradhtar. Nëse një djalë është i pjekur, i maturuar, ka vlerësim shumë të lartë për familjen, për partneren e vet, e dashuron por mbi të gjitha, dashuron vlerat e saj, jo bukurinë dhe rininë, por të tjera gjërat, absolutisht nuk është e thënë që tradhton. Un kam shokët e fakultetit, moshatar u dashuruan, se dhe unë me tim shoq jam dashuruar studente në vit parë. Ishte krejt një rastësi që im shoq ishte gati 7 vjet më i madh në moshë, ishte nga ata kontingjenti biografive skëter, që erdhi me vonesë në shkollë dhe kjo është. Por pritshmëritë tona ishin të njëjtat, koncepti për jetën që njësoj dhe është thjesht kjo arsyeja. Absolutisht mund të dashuroja një moshatar dhe më duket një gjë shumë e bukur për të qenë edhe shok. Sikurse, thash, rastet janë shumë individuale. Personalisht ngelem që çiftet mos kenë diferencë shumë të madhe në moshë. Absolutisht. Është mirë ta kem. Do ta pranoja atë rastin tjetër që gruaja ishte më e madh se burri, do pranoja. Po, sepse kjo do të qendë ide. Pikërisht, pra, shoqëria patriarkale. Do të qendë që ta kishe ti e ke bashortin tonë sa vjet më të madh, po ta kishe 70 vjet më vogël? Po. Deri në 10 vjet them që me këtë maturi që kam dhe këtë i them me kurajë dhe me përgjegjësi shumë të madhe, sepse një 40 vjeçar mund të ketë maturinë time dhe un jam një grua shumë trend. Pra, jetoj si e re. Pra, është individual në rastin. Është individual. Dhe rastin, ishte rastësi, sepse dhe unë isha 17 vjeç kur u dashurova e njëte, rezultoi me sukses për shkak të maturisë dhe gjithë rrethanave të tjera. Ishin dhe familje që funksionuan mirë, ishte shoqëria jonë, ishte e përbashkët. Ne ishim shok në rast parë. Por jam e sigurt, por të kishin kaluar vitet, unë do të isha nga ato femra që mund kisha thyer në i tabu dhe ta kisha 10 vjet më të mirë. Ja, ne kemi Riselën,
këtë gjëra bërë këtë gjë sot. Jam femër që nuk e kam parë këtë komplet. Ka thyer vërtet shumë tabuaj, më tepër edhe mënyra se si e rrëfen. Le të ma bënte për të metin ai mua një ditë, pse t'ja boja unë aty. Për të rikthyer edhe një herë ndoshta edhe për të nxjerrë një gjë, sepse një nga paragjykimet e tjera ndoshta që mund të ketë shoqëria në cilën ne jetojmë është që kur një vajzë e re dashurohet, ose dashuri ndoshta këtu na përjashton më pas argumentin e motivation, po lidhet më saktë me një burr shumë më të madh se sa ajo në moshë, aq më tepër kur ajo është i suksesshëm në profesion, ka të ardhurat shumë mira ekonomike, këtu gjithmonë lidh një paragjykim. Jetojmë në Shqipëri për interes, dhe për interes. Si mendon ti çfarë tërheq një vajzë të re tek një burr në moshë të madhe? Në rastin unë absolutisht pa e konkretizuar shumë, por në përgjithësi. Po. Absolutisht që shumë e drejtë që mendohet ky si paragjykim, edhe unë vetë do ta kisha menduar. Dhe them që është mëse normale që ta ndjesh atë gjë. Dhe unë vetë e kam ndjerë, sinqerisht. Do me thonë, mua nuk më ka munguar asnjëherë jeta e të jetuarit mirë. Të gjithë që më njohin, ne din shumë mirë që kam pasur një jetë shumë të mirë financiare dhe tek prindrit, dhe nuk që ky hapi im i parë që unë të lidhem Ajdinin për të pasur një jetë të mirë financiare, apo më se thash. Por, mua më përqen fakti, do më thënë, mashkull kërë shep si një gjë të fuqishme, si të pushtetshëm, më ka falë, do më thënë, ajo ka qënë gjëja parë, që unë nuk mund të aqoj dashuri, po ka qënë një loj sigurie që unë ndjeva një mbështetje, një komoditet, dhe më përqen të fakti kur shikoja një njëri të pushtetshëm. Do më thënë, unë çdo gjë e shikoja bukur në ato momente. Dhe kjo është një ndër arsyet që mua më ka çuar në rrugën të që të dashurohen. Që të biesh në dashuri. Dhe dashuria ime tregon, sepse jeta ndryshon, kupton, nuk mund të jesh gjithmonë i pasur. Ka uljet e ngritjet e veta. Tek unë ka ndodhur që dashuria ka vazhduar pavarësisht se ka pasur jeta jon uljet e ngritjet. Luhatja. Gjë që dihet. Po ti bëj një pyetje unë. Po. Jemi dhe në fund, po, kështu që le të vinë në përmbledhje, po. Juve, për shumë, do të këshillonit një vajzë, vrëth, 25 vjetë që këta mirë të burin, 30 vjetë, do t'i thoshit, do të këshillonit ju mere? Unë këshilla nuk japë, por në momentin që do t'a një atë vajzë, që do kishte paka shumë simptomat e karakterit tim, pa tjetër që pa. Të manë, ju bërë një përjashim, më thashtë jo, të kjerë. Duhet t'a një fja një atë vajzë, në qofë se shofë që ajo vajzë, ka një karakter tjetër, nuk do t'a këshilloja, sepse thash, është sakrific për një mosh, si puna ime, kam sakrifikuar shumë gjërat mijat, që kam arritu në këtë peshë mardhënje, do me thënë që të mbaj një mardhënje konstante. Dhe të ka i dini është sakrificë, sepse mund të niset shumë bukur një lidhje dashurie, janë ato fillime që të përqenë shdo gjë, rinia, bukuria, ime, tjerë, dhe vjen një moment, që në momentin që ti nuk përshtatesh, mund të kesh qefe të tjera ndërkohë se dalin ato avash-avash dhe nga i dini sakrificë. Sepse ai ka pëlqyer këtë lloj maturie që ka zgjatur kështu se unë në moshën që isha mund të dhe të pëlqeja gjëra të tjera më vonë varet se çfarë karakteri ke, si shkon jeta. Në momentin që ka mos marrëveshje, nuk ka ndonjë gjë tjetër, doli gjë tjetër, kupton? Sakrificë në këtë lloj kuptimi do ta përkufizoja. Sidoqoftë, për ta përmbyllur, sidoqoftë paraqyjojnë vetëm në Shqipëri gjithandej dhe ka pasur një lloj trendi, le të thosha, në Shqipëri të lidhjeve shumë pak martesore, por tepër dashurore dhe të flirteve, që patën burrat e suksesshëm në Shqipëri, që u bën me paradhe të biznesit, me vajza jashtëzakonisht të reja. Unë jam pjesë e kontingentit të grave profesioniste që jeta më lidhi me burra që kishin profesionet të tila, biznesmes në të ndërtimit të gjitha fushave të biznesit, dhe pati një trend në shumë familje të tyre pati oshilime të dukshme, dhe pati fokusime ndaj vajzave shumë të reja. Por, nuk dëgjova asnjë rast që një vajzë shumë e bukur, shumë e karakter, shumë e mençur, të dashuronte një burr shumë të madh në moshë, i cili ishte i varfër, por që kishte vlera shumë të mëdha të shpirtit, të karakterit, të dashurisë, të karizmës. Deri më sot nuk kam dëgjuar asnjë rast. Se ke dëgjuar këtë. E kuptoj sigurinë që femra kërkon të partneri dhe shumë e drejtë, mbi të gjitha kur bëhesh nën. Unë jam një nën të mërësisht më besor u dina fanatike gjeloze për fëmijët e mi. Unë për fëmijët e mi mund të bëj të pabërat, realisht. Kam një ambicje të papartë si për kërpasin, si për mabeja. Jo, këtë pike kam shumë të teksuar. Kalamajta të bëjmë gjithë. Por do prindë. Dhe po më beso, nuk do doja kur që vajza ime të ishte në kratë një burit mërësisht. Zotë Dimitru, da mbyllim me juve, sepse jeni diku balanconi këtë biset, ku kemi dy mendime shumë të kunder. Pra, mele, më rrasë dhe është individual. Sigurisht, da mbyllim me një fjalë tua, nda shi se mi në sekundat e fundit. Unë thënë që çdo çift është një histori me vete.
për bërë në vetë të tjithë. Dhe ka historinë saja, dhe udhëtime, dhe gjithë të tjithë. Shdo njëri ka një. Gjithë problemi është që të dy palet duhet të punojnë për të afrohen jetë ndajen. Koha, po, anë të të kundur të atë. Shiftet sa martohen, dhe këtu nuk ka shumë rol, as moshë, as diferencë, as gjithë. Ka edhe shoqëria është mënjanuar, familja nuk rol shumë të madhë, për para shdo gjë me të familja, kryetari familjes vendose për martesa, këto mangë, zdo marën gjithë më radhë. Sot, martesa të rëndësishme, dhe që dashuria ka ikur që dashuria, thot që kur është e kosh, është e kaluar, gjitha. Dashuria është vetë në fillim, do të këtë interesat tja për të lidur. Dashuria nuk del kur nga molda, ti është i sigur, jam e sigur, të rëndësishme, jam e të 100%. Që, po, neve... Dashuria është vlera. Në qëse janë terminale, janë vlera që nuk ndryshojnë. Po, ju pole për bisesmen, bisesmen, ti mbajnë gratë. Po, e bëllë, kështë të dhe që. Nuk dashuron, falenderoj shumë, ju falenderoj shumë, Risel, këti qka për thë në fund është ta? Një për kufizim. Po, dhe ambyllim Risel dhe në... Lidhja sukseshme, lidhja sukseshme, lidhja sukseshme është toleranca, sinceriteti, baraz me moral. Po e mbyllim dhe po e lëmë Riseldës këtë mbyllim fakt të kësaj bisede, e cila ndau me ne historinë e saj. Ju falenderoj shumë që ishit këtu, falenderit për gjithë debatin tuaj. Ne kemi publicitet me të tjerë tuftuar pas pak.